ku jemi në kuzhinë të gatuaj me zonjën Vjolca. Zonja Vjolca ndërkohë e rrau mirë mirë këtë panën. Po. Sepse do na bëj një ëmbëlsir. E pres në dysh, kështu. Dhe ndaj në dy taza. Ëmbëlsir do bëj akullore. Akullore. Po mirë, po, nuk i ndajmë akullore dhe në verë. Po mirë e bën. Tani në verë këtë punë duam ne të konsumojmë një gjë të freskët, sidomos kjo java njëherë që do shkon të 38 gradë. Dhe ishin ditë shumë të nxehta. Në shtëpi që të freskoheni, bëni një akullore të shpejtë. Me çpo sho, pas kemi boronica dhe kos me fruta, erzeni me shijen e boronicës. Po. Do t'i tregojmë dy variantet. E diti që ky kos i erzeni i frutave mbarohet shumë shpejt në treg? E di, e kam vënë re, e vuajmë këtë pjesë familjarisht. Është preferenca e të gjithëve. Dhe ti, ty të është mbushur mendja që të bësh një akullore dhe nuk gjen dot kosin ndonjëherë. Sepse nuk e them këtë kështu kot, se kështu më ka ndodhur mua. E vërtet, na ndodhi një herë kjo punë. Këtu kam rrahur 500 gram pana. Dhe siç e shikoni, njëra ka më pak, tjetra ka më shumë. Këtu kemi 300 gram, këtu kemi 200 gram. Ke këtë 200 gram shi, unë do të shtoj kosin e boronicës. Dhe kjo lloj akullore nuk ka nevojë as për sheqer, as për gjë tjetër. Kështu që unë mendoj që e ka shijen e boronicës brenda, vetëm se unë do të hedh këtu kosin. Do ta trazoj pak fare. Vetëm pana është aty e rrahur, asgjë më shumë. Pana është ëmbël, vetëm pana ëmbëlsire. Po. Edhe këtu kosin. Nuk është nevoja më për sheqer, sepse ikën ai lezeti akullores, prandaj quhet akullore me jogurt, me kos, me fruta. Dhe me fruta, me kos dhe me boronicë. E preva keq këtë, ta shpajim. Po sa të mire janë. Po leka pothuajse një lugë mbajnë. Ky është me boronicë, po ka dhe lloje të tjera, ka me pjeshk, siç e kemi ne këtu, me lule shtrydhe. Po po. Flas për kosin në treg, se si mund ta gjejmë në versione të ndryshme. Atëherë me pjeshk, me boronica, me lule shtrydhe dhe me qershi. Janë pjeshk dhe kajsi madje. Nuk i reziston dot. Sa mirë. Të lumtë me zonja Vjolca. Po ta shijojmë një kos kështu ja në punë, se këto janë kushtet tona në punës. Sepse. Shijojmë ndërkohë. Një tas nga këto kopsat është 200 gram, në mos gaboj, ëh. 200 është. Bravo. Që mu më duhet 300 gram, 100 e mora 100 i ka Katerina t'i haja tje. 100 janë për mua. E trazoj pak, e bëj që të lëmohet, kosi, me telin më mirë. Jam bërë pis me letrën. Se e mora letrën, ja të pështetën e. Pak fare sa lëmohet dhe merë një shkëllqim. Dhe pak nga pak, unë do të shtoj tek salca, kremin që kam rrahur, dhe do vazhdoj duke e trazuar nga poshtë lartë. Tani sigurisht konsistenca lërohet pak, dhe kështu kemi një. Vetëm kaqë? Vetëm kaqë. Sa mirë kemi këto recetat e tua praktike të ëmbëlsirave, zonja Vjolca, më të kollajshme nuk bëhet. Asë një aromë tjetër, absolutisht asë një gjë. Ja. Do këta të shijen e mirë të boronicës, që ka kosi erzeni me boronicë, edhe do jetë në versionin pra të akullores. Nëse ju e doni akoma më me shumë boronica, mund të merë një boronica të freskëta, edhe të ashtoni këtu ke kosi. Ashtu është. Duke, ja do të shikoni se si do të bëju në variantin tjetër, do më nalë një gjyra pak me erët, kuptohet, se janë boronica të freskëta. Do të apoj me kos erzeni, me kos të thjesht fare. Po që mos ju mbetet hatri, do hedhë dhe një pikë këtu, për t'i dhënë një gjyra akoma dhe më të bukur, më të erët. Kjo është receta e dytë, sugjerimi i dytë. Gjatë pjesës së parë, ne kishim makaronat në furë,
që djem të ta nduan, t'i shojnë, zënjën Vjolta, mund të hapun, apo del zëtësia dhe begatim? Mund të hapësh. Mund të. Ja, ku është, që t'ju them, o që arome ka zënjën Vjolta, sa e mirë është. Një racion është pa diskutimi imi këtu quna, mos të bëj njëri naze, e zgjedhune para, pas te vazhdoni ju të tjerët, duket shumë mirë. E në fakt ha e fundit. Po, basim baroj që të misionin, do prisni këtë herë. Mund të shojmë pak grafikën së bashku të kësa përzim, atëherë, le të shojmë grafikën për recetën e dytë, ose e gjatë që nka. Akullore me kosë boronice, uroj shumë që të mbani mëndë. 300 ml pana mbëlsire, 300 gram kosë frutash me boronicë. Kjo është shije që kemi zgjedhur për ditën e sotme. Mendoj që nuk ka nevoj më për... për sheqer. Faleminderit. Se në rast kundër do të hedhni vetëm sheqer pluhur, por do të atrazoni me kosin. Nuk ka nevoj. Nuk ka nevoj. Pra, konsistenca është okej, është shumë në regu. Dhe tani e marim këtë dhe e hedhim në një basket. Lëra të, më mbaj qikë të. Po, përdojë të lërgoja unë këtë, po. Mbaj qikë shu. Se lëviz ka kjo, me zënjë vjëtë. Ska problem. Ka dorë këtu që vetë më këthej qikë, më këthej. Më këthej, ja. Këtë mund të anëzirim dhe me kupa. E si që bërë aditë e ti me lugë. Po, po. Nuk kam kohë se duat bëjt tjetër në tani. Kemi dhe një tjetër. Po. Me qënë se ndam panën. Unë gjithmonë që kam prur, i kam prur dyshe këto. Dy... Ja, të marrë letrën, unë. Kështu, edhe një version tjetër e kulore. Iku. Tani do të bëj për sëri a kulore me kos, një boronica, kur nuk i gjejmë kosin e frutave. Do të marrë boronicat, do t'i hedhë një blender, i kam pastruar, ato janë super të pastra, se janë në malë, vetëm në një gjethet të këtuk. Edhe sa të mirë që janë, qëfar fruti që është, sa i shëndet që më është? Shumë fare. Është një nga frutat që ka fuqi antioksiduse më shumë se qdo frutit. Se qdo tjetër, e vërtet është, edhe mirë është tani në këtë periudën më duket se dalim boronicat. Dhe në fund korikut i kemi. Dhe në fund korikut. Tani do të hedhë këtu dy lukë. Sheqer plurë, o ja, se në i fmi mund të dojë dhe qikë më të mbëllë, mjafton. Këtë tasë, kisha një tasë të vogëlë. Një tasë të vogëlë? Po. Ma hithë këtë kosin ka i tasë i vogëlë, po jo të gjithë. Në 100 gram kosë. Pra e bje gjysë më në kësaj. Po. Kjo ishte gjysma. Kjo? Do dhe një qik? Së mund të kemë për të gabim, se di. Shkos frutash, shkos, shkos. Shkotani. Se nuk e dua, se janë nga të pare, nuk dua më. Nuk të ko tasin e vogël, këtë tasin këtu. Si, bën shaka me mua. Ja, ta vë këtu e rëzinin. Një pik po të hedhim, ja, vetëm kaqë të hedhim këtu. Kusha i... Vetëm një pikë po të hedhim, po e hedhim që... Të kjo e para, me kosin e frutave. Nga një qikë, sa për ta ditur që është në boronica. Dhe të atrazojmë, komplet në gjyra ndryshona. Ja, boronicat. Këto janë boronica të Shqipërisë. Këto janë prej vërteti. Prej vërteti. Boronica, boronica. Pastaj të kultivuar e gjenë sa të duash. Po e marrë dhe këto. Nuk e di sa minuta nga kanë betur regjia të më konfirmoj. Sepse duam të marim edhe tavën, apo jo, zënjën Vjolta? Po. Ta marim. Unë mbarova shumë shpejt. Po, se 2 minuta nga kanë betur. Ja dhe kosin. Dhe i trazojmë këto të gjitha së bashku. Të kryojmë pak vënd këtu për recetën e parë. Dirisa kosit të lëmohet dhe të jetë homogen. Mos ketë kështu cifla. Ani, e hedhim kosin për sëri këtu.
të shojm deri në fund kosën, un po qëndroj këtu gati në kryet. Vazhdo silleti, se sa ta trazoj un këtë. Ah, ja, ku është gjithçka? Ua, sa erë të mirë që ka, më zonjë vjetra. Vetëm ta bëj mirë se. Ja, ku është? Ja, ku është? Tani do më ndihmoni vetëm ja, pak, ja, ja, ja. Se nxora un, po. E lash mbrapsht. Do dhe pak ajo. Do dhe një qik. Por, shiko se sa e mirë duket. Me qënë se jemi në fund, po ju atregojmë, thuaj se drejt përfundimit të programit, dhe recetën e parë, për të mos qënë tavolina bosh, si që temi. Atëhere, do të më nxirësh edhe atë basketën tjetër. Tjetërën, po, këtë drejtë. Këtu kishim akulloren e parë, këtu do bëjmë akulloren tjetër dhe mbaruam për ditën e sotme. Mos thoni që nuk bëm gjërat mira. Akulloria e parë është me kos frutash, akulloria e dytë është me kos natural, me pana, ka sheqer pruhur, ka dhe boronicat freskta. Sa? Një filxhan ose një gotë. Plastike, kemi aty. Një gotë plastike e til, do tjetë mjaftushëm. Po. Ama e keni me fruta bio. Ja, ku është. Kjo është e gjitha. Baroj. Përfundoj. Këto ishin dy recetat e ditës e sot. Me atëherë, në pjesën e parë kishim makarona në furë, me salcë, me mishë të grirë, me qofte të vogla. Që përdorëm pra salcën star, dhe në pjesën e dytë dy akullore të ndryshme si që pat pra, po të dyja me kos erzeni, njëra me fruta, tjetra jo, atë naturale, ama me fruta, boronica kështë zgjedhur zonja Vjollca, sot në të dyja shihet. Dhe tani do t'i vendosim në frigorifer për 4 orë në ngrirje, sigurisht të mbuluara me telefon, dhe janë gati për të shërbyer. A do jetë në zetë. Ja ku janë akulloret. Freskohoni. Bas dite, ishmi dorë nga kafja, një kupë akullore, dhe pas taj kur bëhet me ndonjë një, nësë po them, me një sufle. Do në përshë në një ditë sufle. Po, bëj kur duash, nuk është farë. Super! Këtu jemi shprejmë dëshirë atë saj përket Oreksit. Mirë, faleminderit shumë që në ndoqët, faleminderit zonja Vjollca je për kryer gjithmonë. Faleminderit dhe ty për ndihmën dhe bashkë më rupafshim. Miru pafshim, vijoni me ofertat, më pas fleshin informativ, më pas vijon Reze Dielli me të ftuarin. Pafshim, pafshim nga ne të dyja. Miru pafshim. Jam këtu me Xhenin, faleminderit, mirë mëngjes dhe mirë se erdhe. Faleminderit, gjithashtu për ftesën. Për të prezantuar produktet e tjera të domosdoshme për shtëpinë tuaj, për të thjeshtuar sa më shumë jetën e anëvisave tona, të gjithë zonjave dhe zotërinjve të cilët gatuajnë, sepse me sa shoh kemi të bëjmë sërish me kuzhinën këtu. Po. Atëherë, sot do të prezantojmë dy tenxheret multicooker, LD Pro që është 6 litër me 19 programe gatimi dhe modelin Vitek që është 5 litër me kazan çelik inoksi me 8 programe gatimi, ndërsa LD Pro e ka kazanin qeramik. Atëherë, këto dy tenxhere, ideja është e thjesht hedh përbërësit brenda sipas recetës që ti do gatuash, mbyll kapakun, shtyp një nga programet, zgjedh se çfarë do gatuash dhe ikën. Gjithka bëhet vetë, mbaron e mban të ngrot gatimin dhe kur vjen në shtëpi e gjen gati. Perfekt, kështu në vijat e përgjithshme është një nga gjërat më ideale që do të kërkon të kushdo. Dhe për të vërtetuar është mirë që ne ta nisim nga puna me njëherë, që ta shfrytëzojmë minutazhin. Po, bëjmë një provë të vogël. Dhe të gjitha ju që po na ndiqni ta shihni në kohë reale pra se çfarë ndodh dhe si përdoren këto pajisje. Atëherë, ky është kazani qeramik që tenxhera ka. Ne do ta ndezim tek programi Rice, 12 minuta, do të gatuajmë një pilaf me qep sot edhe në pjesën e sipërme. Vendosen, do bëjmë bamje, pra perime në avull, ose çdo lloj perime tjetër. Dy gjellëra njëkohësisht në 12 minuta, shumë shpejt. Dhe më e rëndësishme është që këto tenxhere nuk harxojnë edhe pjesën e energjisë që kanë të papërfillshme, sepse është 1000 watt. Për 12 minuta gatuhet pilafi, fasulja që do diçka më shumë për 35 minuta. Gjithashtu kjo tenxherë ka edhe mundësinë e shtimit të kohës.
mund t'i shtojmë minutat. Pra, nëse ti ke një fasule që do shumë të ziej, i shton minutat vetë, çon për shembull 40-50 minuta, varet nga programi që ti zgjedh. Do të ngrim... Ne tani do të përgatisim kështu pra dy receta, si të thuash, dy pjata. Dy pjata. Është edhe orizi që do të bëhet pilaf. Me qep, do kaurdisim qepën si fillim, do hedhim pastaj gjithë përbërësit që do pilafi dhe pastaj bamjet në pjesën e sipërme. Ka grirëse e shpejt kjo? Kjo grirëse është shumë e shpejt, ka dy nivele shpejtësie dhe kjo grin edhe mishin, pra qepën e bën qepën. Shumë mirë, shumë mirë. E bën sa të duash. Pra dhe mund të skuqin pak sa për t'i dhën pak shije të kjo en. Mund të kaurdisim qepën, do t'a lëm rreth një minut. Dhe me pas do të hedhim edhe pilafin, orizin më fal. Ja, ti largoj unë këto që nuk na duhen. Kështu pra një pajisje vetme, përgatit drekën madje dy, një kosisht, në pak minuta, me sa po kuptoj e mbyll mira të kapakun. Po, e mbyll, e qon valvulën të zero dhe gjithë shka bëhet vetë. Hedhim edhe ujnë aq sa do, masën. Gjithashtu këto të nxere vin edhe me një manual përdorimi në Shqip dhe libër receta, që janë këto të dyja, që për çdo paqartësi apo programi, do me thënë qofse keni pjesën e butonave, ka çdo gjë të shpjeguar. Shumë mirë. I hedhim edhe kripën. Po. I bëjmë dhe një përzirje të letë të gjithë përbërzve që ne hodhëm. Dhe vendosim zgarën. Kjo është zgara për zirjen me avull. Unë kam vendosur sot që të bëjmë bamjet. Bamjet janë një perim sezonal momentalisht dhe sallatë ftoht hahet shumë e mirë me një salcë që do ta bëjmë pak më vonë. Atëherë, siç e kemi këto këtu, i mbyllim valvulën te zero dhe për 12 minuta do të jetë gati të dyja gjellërat njëkohësisht, pra të dyja gatimet. Mbaruam krejtësisht. Kaq ishte po. Pjesën e gatimit e mbyllëm. Tani do të presim vetëm sa të bëhet, ndërkohë ne mund të bëjmë ndonjë punë tjetër, ja unë tani do bëj salcën. Në rregull. Bëjmë këtë vetëm të lutem ndërkohë që ne përgatisim salcën se mbaroi kaq shpejt, e vutre edhe ju që ishte sa hapë mbyllësit përgatitja e dy receteve njëkohësisht. Thjesht në vija të përgjithshme karakteristikat e secilës, duke qenë se kemi dy për para nesh, pra ndryshimin që kanë e bardha nga e zeza. Atëherë, tenxhera me markës Vitek është 5 litër, kazan çelik inoksi. Në rregull. Ta tregojmë pak edhe kazanin. Kjo është pjesa e, domethënë, komplet se si vjen. Brenda ka një libër që e ka në gjutë huaj, po ne japim dhe librin në shqip, ka kabllin, lugën plastike që me atë sugjerohet të përdoret, gotën e vogël. Kjo është zgara e zierjes në avull dhe ky është kazani i tenxherës Vitek. Atëherë ky është kazani. Atëherë është 5 litër. 5 litër kazani, ndërsa pjesa e LD Pro, si që të reguam, kazani është qeramik, 6 liter, edhe ka 19 programe gatimi, si dhe ka dhe pjesën që mund t'i shtosh minutat, si që thamë, vetëm kjo të nxere e ka. Nga gjitha të nxere, vetëm LD Pro e ka pjesën e shtimit të minutave. Tanit, mund të nga të regosh atë gjën që kanë kureshtje të gjithë të dhirë? Atëhere, po, qmimi vjen promocional, sepse ne jemi këtu të ju, është emisioni Guzhinës që është shumë indjekur dhe do të preferonim që për anvisa të bënim një super ofert, 100.000 lek, LD Proja dhe një dhurat, dhe Viteku 60.000 lek dhe shoqërohet gjithashtu me një dhurat. Porosin mund të bëjnë në numra tanë të telefonit ose në Facebook dhe Instagram interesante.al Facebook dhe interesante vizposht Albania në Instagram. E dërgojnë porosin ku do, përveç garancisë së plot, kanë dhe pjesë këmbimi në çdo moment. Humbi diçka, u thyje, nuk e dish mund të ndodhë, e gjeni në dyqanet tona çdo pjesë të tenxhereve. Perfekt. Atëherë, tani këtu do zihen bamjet edhe këtu kemi një salcë të thjeshtë. Me çfarë po e përgatit? Atëherë, vaj ulliri, hudhër, majdanoz, uthull molle. Duhet jetë diçka e mirë me aromë freskët. Është pak e athët, po. Në gjanë pak me pestën. Mirë, këto janë dy produkte të cilat ju mund i porosisni si që thatë, si që patë edhe nga Jenny Këshillën, çmimet i pat ishin fantastike, ajo që ka është edhe çantë. Gjatë kësaj hapsire, ju mund të porosisni dhe të përfitoni dhurat nëse bëni pra porosin të uaj duke nga parë këtu në reze djeli. Ndërkohë, ne kemi përgatitur salcën. Po, kjo është salca që përgatitëm. Tani do të presim 12 minuta që të bëhet gatimi dhe do të shohim se që kemi bërë. Perfekt. Atëherë, jemi pas 12 minutash.
Gati jemi kanë mbaruar, këto janë bamjet e zira, do t'i shohim t'i nxjerrim te ky tasi që t'i hedhim edhe salcën. Atëherë kanë nxjerrë më së miri, duken as shumë, as pak. Janë tamam për sallatë të ftohtë. Kjo. I vendosim këtu. Heqim zgarën që është pak e nxehtë, edhe këtu do të hedhim edhe pilafin me qep. Duket që është bërë shumë shumë i mirë, ka krijuar dhe ato si bulza në pjesën e sipërme. Unë jam bërë gati e kam marrë pirunin. Atëherë një provë se çfarë shije ka dhe nga perimet bamjet që kemi bërë sallatë të ftohtë. Sa shihet mirë pas ka dhënë dhe qepa. Është gatuar perfekt, në kaq pak kohë. Po, në 12 minuta bëm edhe sallatën e ftohtë, edhe pilafin me qepët e kavërdisura. Perfekt. Një pajisje e vetme. Mjaftoi të shtypje një buton. Ti vendosje të gjitha në en. Ta fiksoje dhe vazhdo punën tënde. Bëhet vetë, madje kjo ka dhe opsionin që pasi mbaron gatimi, e mban të ngrohtë për 24 orë. Pra, do vishti për 2-3 orë, për 24 orë, ndoshta nuk në arsysë të gjithve që të vim aq vonë, po gjithsesi, kjo e mban për aq, do me thënë, pjesën e të ngrohtë mbrapa gatimit. Gjithashtu, porosia bëhet në numrat tanë të telefonit, që janë të afishuar në ekran, në Instagram interesante Vizposh Albania, Facebook interesante Pikal, ose në dyqanin tonë të rruga e Kavajës, ish parkë e autobuzave, pranë qëndrës Kondor. Kjo të nxere kushton marka LD Pro 6 liter kazan qeramik 100.000 lek dhe një dhurat bashk me të nxeren dhe marka Vitek 5 liter kazan qelik inoxi 60.000 lek dhe një dhurat bashk me të nxeren. Kështu pra të dashur të leshikues, përfitoni nga oferta dhe nga dhurata që jepet falë kësaj hapsire pra dedikuar këtu në rreze diellit të këtyre produkteve. Çmimet i msuat, fare shpejt ju mund të përgatisni gatimet tuaja, vetëm i vendosni, madje 2-në-1, gradojni, jepini ato, zgjidhni programin që ju duhet e minutazhin që ju duhet, mund të largoheni sepse ajo do ta bëj punën e saj vetë dhe kur të vini do ta gjeni edhe të ngrohtë drekën tuaj. E shikoni se sa shumë puni zgjidhni vetes tuaj. Praktik sa mos ka. Praktik po, e vërtet. Edhe pjesa e manualeve të përdorimit dhe librit të recetave janë në Shqip për të ndihmuar të gjithë ata që do t'i përdorin, që mos kenë vështirësi në përdorim. Shumë mirë, shumë faleminderit Xheni për këto produkte. Faleminderit ju.